Moti keq me stuhi të forta ka sill përmbytje në Velipoj, duke bërë që ujë të vëshojë në bizneset dhe hotelet që janë ndërtuar pranë bregdetit. Mbi 10 biznese kanë pranë ujë në objektet e tyre, ku niveli ka arritur deri në 30 cm. Rrezikshmëria do të jetë më e madhe nëse Moti do të vijojë të jetë i tillë edhe në ditët në vazhdim. Nga Shkodra raportohet se ka fryrje të lumenjve drinë dhe bunë, por ende jo në nivele kritike. Ndërkohë, si pasojë rreshjeve të dendura të shiut, përmbytje janë shkaktuar edhe në disa rrugë në qytetin e Durrësit, veçanërisht akset përreth stadiumit, si dhe te shëtitorja Taulantia. Shkak mësohet se është bërë bllokimi i kanalizimeve. Uji është ngjitur në nivelin e trotuarit dhe si pasojë përmbytjes, është krijuar edhe trafik makinash. Moti keq me stuhi dhe rreshi shiu ka krijuar probleme me furnizimin e energjisë elektrike në zonën e Lezhës, ku më shumë se 20 fshatra të qarkut mbetën pa energji elektrike në njësitë administrative, Kalmet, Baldren dhe Kolç, por grupet e teknikës së OSSH-s Lezhë kanë bërritur në teren dhe kanë bërë të mundur riparimin e defekteve, duke rikthyer energjinë elektrike.